që 25 vite jena në Belgjikë. Unë kur vim pushim, thëm edhe me nejtë në shpi, se kom fort problem, se këtu në gjollëna, atje i kemi do më thonë ororin e caktum, 8 orë punë edhe të shpia, po këtën. Atje se javlin edhe me dojnë, të veç airplane mode jopën edhe, ja, përbi, unë e jam, do më thonë, inzantë. Qëpse njoni së ngën, ajë tjetëri dhëtë me gu ma shumë. Në rastë një jukë cili për ngonë ma shumë. Po ta shte muj me thonë une, po ta shikus në ashtë da thonë që së të ka këj farë burri, apo këpëtën. Përshëndetje nga ju kemi? Lipionit, Suadolit Lipionit, një fshatit Lipionit. Po jetani? Në Belgjikë, jemi në Belgjikë. Që... Pas ke mërgjimtarë? Po, që 25 vite e në Belgjikë, do më thonë prej luftës. Po, që sa ke ardhë në Kosovë? Që një ovdit. Që një ovdit. Po, dhe kemi qëndru? 3 ovdit, kejt, komplet. A po javlin pushimet që i ka i bën Kosovë? Po, për momentin po, për momentin po. Kemi pos pak do dorës, ma pak do sënë, po mirë, nuk është keq. I dosë më t'i prit një pak hastrat kështu, apo? Po, veç mos mu bo shumë dorës, ba. Se mos mu bo shumë se da një rritet edhe doza e pare, ba? Jo, për atë jo, për besë jo, po është pak koha, pak është ma e... Ma e limitume, se 3 of dit nuk janë edhe ku me diso shumë, ta shi, do më thonë, me shku s'pi bjen për dit, po një ofë mi pos 2 dorës ma është, sa dush, për neve që kemë me kohën të limitume është... Po me një fjallë, po do më thonë pak humbje kohë, a, se ta merë, ti merë dit. Humbje kohë jo, po është ka njerë munim edhe në zeti, përbes është edhe pak munim në zeti, po pa marë për asysh kaloj mirë në dorës ma nuk ko... Si dorës ma shqiptare, po normal. Ku po ju pëlqen ma shumë ti me i kalu pushimet, ose ku po ju pëlqen me shku ma shumë ty në ditve? Ku ndim vete ma smiri kështë kur vjen Kosovë? Unë në vendemin. Vendemin, do më thonë, unë kur dhim pushim, thëm edhe me nejtë në shpi, se kom fort problem, se dishysh këtu në gjollëna, atje i kemi, do më thonë, ororin e caktum, 8 orë punë edhe të shpia, po këtën. Atje se javlin edhe me dollë. Se nuk javlin me dollë? Se javlin se jeta programume, edin që nesër kime shkun punë edhe, do më thonë, jemi atë menimin apet që nesër apet punë me gollë, po këtën. A këtu kur të bjen, nuk i gollë, s'ki gollë. Po dhe këtu e qëtë truni në fë edhe vesh më kënoqë. Qashtë, veç airplane mode japon edhe... Kështu, a po javlin këj pëshim në këtë aspektin, po edin që të qapot pës? Po ta shti nuk bedi, a javlin, kënaqësi mu kënoqa, me dolla... Me doja jetu po diqka të bukur, në do një vojë... Ja, përbi, unë e jam, do më thonë, inzant. Jam i martu... Edhe ma mirë, i martu... Po e kam një vojë se... Palimineri qëmë, që... Pi bojna gotit që 6 vite do më dhonë qemi pak. Dhe duke shumë i ri si mos me konë me ndonjë status. Faleminderit, jo, po jam, po... Ma mirë që je. Po, tash ka dhe i zote, qashtë, jena kësë metin, tani jemi bu bashkë. Tjera cene tani vinë me ko, me rovë, me krejtë. Po të rega nusën a e ki gjeloze? Nusën gjeloze, ju. Ju, përbes ju se... A të rega mbe që jeti gjeloza? Jo, asun nuk jam gjelës, jo, përbes jo se dhëtë me posë mirë kuptim, mas pare, mirë kuptim nërmez vete qifti, e mas anej, normal, gjelëzia është ka pak, po... Ju në dozat mdoja, po, se në qofë se une jam rrugë drejt, kur tash edhe shoqa që jam rrugë drejt, edhe une kur tash shoqa që është ta edhe ajo në rrugë drejt, pse me gjelëzu? Po shu arsuje me gjelëzu se tani gjelëzove për senin matë vogël, si avlin, pej senet ma të vogël, do më thonë rritën senet bëhën të mdoja. Qka me ndoni, cili është qelë si një martesit sukseshme? E thash për maheret... Po, diqka fe, po dhe diqka tjetër, qka kështë thonë? Do më thonë mirë kuptim, do të me pos, respekt ndaj njënjë tjetërit, respekt do të me pos ndaj njënjë tjetërit, edhe... Dashni so ma shumë, fakt, do më dhe vërtet është, se dashnia i bashkon njerës, i bashkon qiftet, edhe me ngu njën i tjetërin.
Njoni tjetëri me gu... Qëpse njoni s'ngon? Qëpse njoni s'ngon, a tjetëri dhe me gu ma shumë. E në rastin e ju cili po ngon ma shumë. E për tash dhe... Kizon në gusht. Tova përgjigjë në në. Kizon në gusht. Ju, Po tash dhe muj me thonë, unë, ne, po ata shikus në ashtë da thonë, që s'te koka këj farë burri, apo këpëtën? Po tash që atën shikus. Ju, E po e të vërtetën? Po tash dhe pak jena na... Ju, pak shqiptar tina, sa do pak... Ja muj na vitit pak ma burra, këpëtën? Po jo, jo, nuk... Sosh që jo së mgove, apo të mgova, thash. Rëndësi ju kalon një bukur, ka qëko rëndësi. Edhe po. Një pytje kështu, qëfar mendimi i keni për qiftet që nuk po jeshkon martesa gjatë, qiftet e rije, e kom fjollin, se ku mendon që po qëndron problemi? Po që problemi qëndron të mosbesimi, ma mermenja edhe po qëndrueshmëria e njëni tjetrit. Do me thonë... Po edhe diçka tjetër, qka kështë të? Do me thonë mirë kuptim, do të me pas respekt ndaj njëni tjetrit, respekt do me pas ndaj njëni tjetrit edhe dashni sa më shumë, fakt, do me thonë e vërtet, është se dashnia i bashkon njerës, i bashkon qiftet, edhe me ngu njëni tjetrin. Njëni tjetëri me ngu... Qëpse njëni s'ngon? Qëpse njëni s'ngon, a tjetëri dhe me ngu ma shumë. E në rastin e ju cili po ngon ma shumë. E për tash dhe... Kizon në gusht. Tova përgjigjë në në. Kizon në gusht. Ju, Po tash dhe muj me thonë, unë, ne, po ata shikus në ashtë da thonë, që s'te koka këj farë burri, apo këpëtën? Po tërë që atën shikus. Ju, E po e të vërtetën? Po tash dhe pak jena na... Jo, pak shqiptar tina, sa do pak... Ja muj na vitit pak ma burra, këpëtën? Po jo, jo, nuk... Sosh që jo së mgove, apo të mgova, thash. Rëndësi ju kalon një bukur, ka qëko rëndësi. Edhe po. Një pytje kështu. Qëfar mendimi i keni për qiftet që nuk po jeshkon martesa gjatë? Qiftet e rije, e kom fjollin, se... Ku mendon që po qëndron problemi? Po që... Problemi që ndronë të mosbesimi, ma mermenja edhe pa që ndrueshmëria e njëni tjetrit. Do me thonë, qiftet e sotit, së ma mermenja që janë që ndrushëm edhe besnik ndaj njëni tjetrit. Edhe këtu ma mermenja që janë, do me thonë, lindin problemet ma të vogla. Edhe ma herët thash, problemet e vogla sjellin problemet e mdhoja. Njëri pak duhet më konë, i qëndru shumë, me di se qka po dënë e tek po dënë. E tani, kur e din se qka po dënë, besoj që tjera cene e vinë me rovë. Ishte shumë knaci, falimderit për kohë. Falimderit për juve shumë, edhe ju përshëndes, edhe falimderit edhe për juve për intervjistën.